Romir Hunda, djali i 70 vjeçarit të plagosur disa ditë më parë, Fadil Hunda thot për News 24 se baba i ti nuk u plagos për shkak të një borgji. A i tha se ishte autori, a i që ju kishte borgj dhe ka dashur që të marë peng baban e ti. Baba i pasi u qëllua me dy plumba nga autori Adil Izdri, ka neutralizuar autorin 31 vjeçarit cili donte ta merrte peng, tha i biri. Gazetarja Klodiana Agjia i ka siguruar po ashtu edhe këto pamje që tregojnë momentin e plagosjes së 70 vjeçarit. Ngjarja ka ndodhur në lagjen 17, ditën e njëjtë në mbrëmje. Gjithçka ndodh theksa autori dyshuar i thret 70 vjeçarit dhe pasi flasin për disa sekonda, ky i fundit tenton të largohet. Në video shfaqet autori i cili me pistolet në dorë qëllon nga pas 70 vjeçarin i cili është në spital. Në gjendje të stabilizuar tani. I plagosuri merr nga dora armën e zjarrit autorit, i cili kishte zbritur nga mjeti dhe e ndiqte. Mësohet se autori 31 vjeçar ka qenë ish ushtarak në Zallherë.